Peter Pram. Një gjitoni që ka afërto që ta marë lumi, edhe shpina ka bon mal, e thot ta marë lumi, ta marë. Po nëse gjitoni është shu 60, 90, 60, qanë këto për masat, e shef. Po jo, qovë se gjitoni është një Baywatch, fjalla bie. Po që lumë do ta marë, po të marë. A kene meni santër? Po, mi, po, po, po. Po, mi, po. Se na merë dhe goja kur... Se lafi i ke, kotë, vëdo merë dhe... E, opa, opa. Ajo? Për zotë, ha? Ju jeni ai që të lini me bath? Ja, ja, të që të dalë, ja, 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 të mos nga të arrobi. Mi mbrëma për shëndetim, se mirë sotë në sotu në klan. Haj, mi mbrëma qita, mi mbrëma vajta, mi mbrëma. Mirë, ha? Më në fut, vajta, bën një sindikat të tyre dhe vendosin që dita e pare punës në javë tjetë e Marta. Edhe javë të kjavë. Dhe do punojnë të martë, të mërkurë... Edhe pushim! Po pushim, mos mi morë kush telefonë! Jo, gju, me mi shqetsu gozat e stopit, mugër! Atere! Mund fillo dita për shumë, Enisa, do vish sot të lutem në punë? Oke, po. Ma, e që njës, po që njës. Jo, po, t'i këshu, që... Dhe ka një këshu, o mërë modë, jo së nashë... Poja, la, po dora, da... Unë kam gratuar të gjithë stafin, e filloj njëri me poezi, njëri me këngë, njëri me... Ta mori me t'mirë, po, këshu. Me t'mirë, se këshu, me nerva. Dhe gjë një celulajë për plasët, ande dhe që kjo vazhjonë, sot ka një lajmë interesant. Në qershorë, Lumiku, në 30 qershorë, futet në tregun shqiptar. Kush? Kush? Atë moshë të gjejë. Kush, Minon? Kush? Vetëm neku, e qoni ujtë përpjet. Tashmë, do tjetë në qarkullim 100.000 lekë që i vjetër ose 10.000 lekë. Janë shumë bonë. Shumë bonë. Ajde, babe, ajde. Që qaj burri, mërë, asë dreni. Do morën shqiptarë rogën, do jetë vëtëm një fije. Qo kjo, më? Do të zgogluen portofolat e. E, të ke lale, 100.000 lekë dhe do kërcasi pasaj, do dhija me dhalë. Kape që ka të kongën, atë që isha jo, qefi nuk jetë legu, nuk e hasë qeni. Qifteteni mërë, qifteteni. Qifteteni mërë, qifteteni. Legu se hasë qeni. Jemi. Jemi mërë, po gjemi mërë që të nërë. Kënoj e vetë, më, Ndje e li lipë të dorë. Ate, nadër e mirë dhe përshëndirë, shifimi nesën brëma, dhe sa djetë qifteteni. O, regjia, po ta kishtë një vetë gjafa mërë. Qifteteni. Kamën se kam dërë, një zëmbak të barë, o mama... Sta një si këtë nëmo DJ. Sa to i thonë qifteteni, këtë këtë dhe hapë dru. Nese! Nese të ngjelimi se do qa dhe blokohet kompjuter që në këto transmitim në lakë. O mi më nachut, po kërkojnë 500 euro që për ta mbledhë legu, këto pojnë 100.000 lekës. Po pëse qa ka? 500 nishën minohë këshin bo. Dhe, repë është që kemi puzën. Alo! Dhe i shkoni me 5-10 për t'a thy edhe qift e shtremë të landi ke komshia, ke supermarketi. Ti shkosh me 100 dhe, o t'i e legende. Hoppa, i jala, hoppa, dibi, dibi, dopa. E hoppa, i jala. Betëm se, na keni morm qaf me këte 100.000 lekshin. Do t'i ti shkosh, apo i shkrep se. Problemi e shumë gara bje. Kur të dhe mi ebë një kafe dhe ti kemë edhe 300.000 lekë gjë me vete. Tre copë. Tre copë, qatë ti pështë. Se kur kishim 5-10 që në gjepa, ishe më ndryshe. Se policia nuk të kësen kusurës. Ja, pra, pra, da, përse. Ta me qinqe dhe tjepi 5-10 që. Kjala bje, ose ato spitalit fjerit. Kur dojë 100.000 lekë gjë. Kusurin të. Ta kesh. Në mi shpiti kafe? Lene me të shikë, s'ko të thyme. Nuk kom thyme rrëne. Ishte kafja 50.000 e qunë 100.000 le kafe. Jo sot, jo. Në ditë kur kesh ko. Pa pra tjetër, pa tjetër. E me njëra të ka një lejmë të mirë. Karol, mund të bësh një foto, nuk ka problem. Bëjmë një shukë, abraqo albanese. Bukur, falimin dhe që. Oke, nona. Atera.
vajza, shumë shpet në treg IMTV. A mos i qeke sot gjithë lajme shumë shpet. Po, pa tjetër, IMTV, vajza. Qashtë IMTV? Nuk ka më vetëm RTV. IMTV. Qashtë IMTV-ja? Se e di që MTV-ja është Music Television. Më lejoni mua. Ju lejojmë juve. Ilir Meta Television. A më luj veni. Yes, of course. Qa do transmitoj? Qa do transmitoj? A këte nuk e di për momentit? House of Cards. Ja, me një keni tajnin. Pra tashmë vetë presidenti, i shkarkuar nga parlamenti, do të bëj një kanalin e ti televiziv ku do të ketë brënda... Mesaje patriotike. Jo, do me thënë, do jetë generalist, i përgjithshëm apo info? I përgjithshëm, i përgjithshëm, të shumë në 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 të Në prag të shkarkimit nga kushtetuesja, Meta përgatitet për luftë mediatike, tender për blerjen e pajisjeve televizive. Yes! Lajmi brëndshëm, po. E thotë blerje pajisje për media, sasi edhe grafiku i lëvrimit, emërimi i pajisjes, blerje dekodrëshe, po, blerje enkoder për tabël, blerje baterite jashme për enkordim, po. Mikrofon pa tel. A më redjoll. O redjoll. Stativ profesional për kamera Panasonic. A shef që apotë. Top 1. Oke, po. Mikrofona Miz, Schneider, emër ti. A më redjoll. Emër. Njësë... Patel, jo me tel, Shinajzer, jam fat. Ja, këshu si këto. Jo, po t'je ke me tel, jesh patel. Kjo e si murë nuk diskutot fa. Shum. Mikrofon patel Shinajzer, ndryquës led profesional skenik. Kufje profesionale. Kufje profesionale. A, dhe mërlel. O, Liro, po në bonën e ofertë mirë vimna, nuk o problem fa. Po në president, po t'o borri. A, qaj vrej dhe president. Ajde, ajde. Eri Goca, se më vërtet ju shtatorin që vjen nuk dhe Eri këtu, po. Si dhjet? Po për me këtej s'kujtojsh fare, ama. I MTV, ja kërë abija. I MTV. Shumë, ti e Nisa mund t'japësh parashikimin e këtyre letrave, horoskopin. Me letarot. E Nisa do t'a majnë për kohën. Për kohën. Pa kohën. Por, edhe ato do t'a japë i dit, po tre dit jo. Francesca, ti mund bosh një këshu nga këto, që këto, show të qukë me personaje, me veshje, modën. Showgirl. Showgirl, a këtë gjëra. Nga këtë gjëra. Aj, dhe i më të vë. Ma përqenj kushtohet media. I lirë meta televizion, s'ka, e kuptone apë ja. Po mirë, ma nga kjo, mund të dali dhe një LB të vë, që cilë e dhe një një. Që është? Lull Basha televizion. Po pëse mos a këtë bëgjizit cili televizionin e vetë? Të gjerë, orë e shqyrë nuk dhullë. Së bë të vë. Që është kësë bë? Sali Berisha televizion. Orë e shqyrë që janë se fronte pune janë për gazetarët. Dhe fap, shkon në ama dhe kërkon licencë dhe kujtim gjuzë. Kë gjë të vë. Ndërkohë që ke së bët të vë, masërës 12, nuk do ketë. Do ketë dhe muzikë. Një sekund! Muzikë nga tropoja dhe trevat e saj. Trio me violinqenj. A kena i meni sante? E, barikë, moj, do shojmë lajme. Do shojmë lajme, do shojmë lajme. Do shojmë lajme. Tani i galim ki Lili Vëllë. Varilesh televizion? Jo më... Pa jo më jo që... Kanë hap një varilesh televizion? Pa jo mërbur, Lili Vlorë mërbur! Ha, Lili Vlorë! Vlorë! Krijetari bashkësisë Vlorë! E të morgë atë gejtë. I bashkësisë, i bashkisë. I bashkisë atje. I bashkësisë. O moj Vlora me kuror, të uronja i qindë vjetëtor. U më lovën këta këshiltarët e bashkisë Vlorës. A mama, pëse e torë të uronjë ka i shumë? Pa pëse dimër. Se si esh nuk e pushkatojnë që rëndorë. U më lovën këta këshiltarët e bashkisë i dhanë. Hajde një këtu ke Tatri Petro Marko. Hajde këtu të e bësh logari për këto pislëj që e flera që bënë në zbënë në lartë të poshtë. Ka protokoll. Nuk lejohet. Qa nuk lejohet? Me hy brënda sa Petro Marku me bo mbledhje. A shu, e? Ky sheha i bën. Dy ditë resht e boni me 300 vetë. Okay. Ndërko, Leli, jo vetëm që zvajti, po kisha i mbyllit derën. Mori qecat? E, i tha, nuk lejohet, tha, për shkak të Covidit. Ndërko që undi që janë hapur këto salat, apo jo? Me kapacitet të ullur. Të ullur, po nuk nëse këshiltat dhe vlorës janë 1500. 30 ishin shkretët. Mund t'jenë më shumë se 50. Oke. Ja të kemi lajmë në dhja më dy më pak.
Në orën 10 të kësaj të martë, antarët e Këshillit Bashkiak të Vlorës u mblodhën përpara teatrit Petro Marko të këtij qyteti për të zhvilluar mbledhjen e paralajmëruar kur do të bëjë një ballafaqim me kryebashkiakun Dritan Leli. Por ky i fundit jo vetëm që nuk është paraqitur, por ka urdhëruar mbylljen e derës duke mos lejuar zhvillimin e takimit me argumentin se shkelej akti normativ për masat e pandemisë, duke sugjeruar që takimi të kryej online. Por ky pretendim u hodh poshtë nga antarët, të cilët kujtuan se Këshilli Teknik i Ekspertëve ka lejuar tashmë grumbullimin e 50 personave. Po pse s'ia bën në shesh ato? 50 persona kanë gjën. Jo Valeri. Madje u propozoi të bën edhe Arto Palanda në përshtylla që ta dëgjoj gjithë populli si një shtëpisë. A, gjithë. Nuk më ha buza gulaç për Leli dhe çfarë bën Leli, por e folëm pak më para. Më thën ka kaq kohë që mediat, përgjithsisht njerëzit janë sensibël të huaj me nivelin e pastërtisë së qytetit. Kemi folur ne e plot emisione të tjera. Njëriu, domethënë, mund ta ketë edhe tendencë të tjera, por kur shikon që vërtet ka pjera, reagon. Leli i çfarë fare si ka mundsi? Më fal, edhe këto norvegjezët tash që e duan Vlorën si norvegjezë, mos na acarojnë nervat tash. Falu me. Si Albania. E okay. Veçi ka dhe kongën të lutëm dhe jera të kongën se a shukomi mua betësone, mas emisionit. Cilën kongën? Je kënë të razirë, mërë të razirë. Qifte teli me pra. Qifte teli me pra. Me qifte teli me pra. Veje më qifte. Ore, pse nuk i vë një buton qifte teli të ashtu i pivet? Bajtë ma, veje këtu, veje këtu. Atër e, më salagatëmi, që ndronë e dy, këthejemi pas pak në qytetit e Durrësit, duha dhe Durrësit, du më pas. Mësues prinder, një raport sa i bukur, a i dhe i vështirë, në njërë dhe konfliktual, problematik. Prinder, edhe kjo raport interesant, kur kanë fëmijët në të njëtën bank, ose në të njëtën klasë, në të njëtën shkollë. Ndërkoj që njëri nga prindrit, fëmijën, djalin e tij, ka me spektrin e autizmit. Mi po kjo nuk mjaftonte. Pra zonja e tila ankohet. Ankohet. Kjo nuk mjaftonte fare për të justifikuar ndosha veprimet, apo mos veprimet e ti. Prezencën e ti dhe spektrin e autizmit që ka, për të bërë mësuesen një kosisht dhe prindrë të asë shkollë, për të dhunuar maman e këti djali. E gërvishti morë, e qori. Qëndroni aty për detaje. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.